Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Sot është festa e Sultan Novruzit. Lidhemi drejt për së drejti me krye gjyshatën botërore të Bektashimve. Stima Paves gjalluron mendimin dhe shpresin për një jetë më të devotshme. Ndërsa për ne besimtarë Bektashimën, 22 marsi mban vetes edhe simbolikën e radhës të lidhjes së Imam Aliut. Jeta e vepra të cilët përbën padyshim një model të shkëlqyer për këtë botën muslimane. Me mendimin e urtë dhe lakpamësitë e tij, Imami ynë edukoi si plot të tjerë dhe brezat e tërë besimtarësh, të cilët me devocion e tyre ndaj Krijuesit dhe veprat e tyre kanë ndikuar jo vetëm thjesht harmoninë fetare brenda familjes së Islamit, por në ndërtimin e urat të paqes edhe midis feve të ndryshme. Në të qetë tona, 22 marsi ka tani më vendin e nderit dhe na nxit dita ditës për më shumë dashuri, vllazi midis njëri tjetrit. Motra dhe vëllezër. Pavarësisht frymës dhe vedisë festive të sotëm, unë gjej rastin të them se këtë Bektashan e vullnetoi në botë. Këto ditë janë lutur për shpinën e pafashme të 50 besimtarë muslimanë që u vranë në xhami në Zelandën e Re, ndërsa ishin duke falë namazin. Dhe të prejnë në paqe shpinën e tyre, duke na dhënë një detyrim më tepër të bashkohemi pranë besimit, duke dënuar me forcë çdo akt dhune apo terrorizmi ekstrem. Gjithashtu kjo faltore i bërthie sot politikës shqiptare të përmarrë sa më shumë shembeve të utërsisë, të mirësisë, të modeleve tona fetare. Ne lutem Zotin lartë që kjo klasë të mendojë të punojë për të quar kombin një të ardhme sa më të mirë dhe jo të mbajnë në vend numëro këto realitetet të trishtuara. Po kështu u themi të rive shqiptarë, të mos e braktisë Shqipërinë, po të ri këtu, edhe përmes dalëve dhe të marrë duar fatën e tyre dhe të kombit. Se vetëm ata mund të bëjnë diçka të tillë. Edhe një herë gëzuar 22 marsin, ditën e bekuar të Sultan Novruzit. Zoti ju bekon gjithë, amin. Më lejoni të filloj ceremoninë për der të datës së Imam Aliut. Fjalët e profetit tonë të madh Hazreti Muhammed alayhi salam, që ka thënë në hak të kryetar shqiptarëve Hazreti Aliut Qerimullah Hoxha. Si arri Ali, gjallëria dhe vdekja jote është me mua. Dashuria e Aliut është shpëtim nga hipokrizia. Dashuria e Aliut është shpëtim nga skëtera. Dashuria e Aliut është një bamirësi që asnjë faj s'mund ta shlyejë. Dashuria e Aliut e ha faj si zjarri që ha drurin. E drejta Aliut mbi këtë kom është si e drejta prindve mbi fëmijët e tyre. Më i miri vllazërisë time është Aliu dhe më i miri xhaxhallarët mi është Hamzai. Zotëria dhe i pari arabe është Aliu. Aliu është vllai im të botën në botën tjetër. Aliu i biri Butalibit, zotëron sekretet e mia. Aliu është për rrënjës sime dhe Xhaferi për dedës sime. Aliu është i beja e diturive të mia. Si unë që jam i pari këtij kombi, është dhe Aliu i pari ti. Aliu në trupin tim zëvendin në kokë. Aliu është duk derët e mia. Aliu plotson premtimet e mia. Aliu është për meje dhe unë për ti. Dhe ai është i pari i çdo besimtari. Aliu është pjesëtues i skëterës. Aliu është më i preferuar i njerëzisë. Kush dyshon për të, është i pabesueshëm i Zotit. Aliu është për meje dhe unë për ti. Derët e mia unë dhe ai paguaj. Aliu ndër besimtarët është si mbretëresha e Bletës. Aliu duke në paraj si ylli mëngjesit. Aliu fund e krye është i plotësuar në besim. Aliu është i Zoti i auzit tim ditën e gjykimit. Aliu dhe antarët e tij janë fituesë ditën e gjykimit. Aliu është i pari gjykatës dhe i beji është kënduesi. Aliu është i pari të drejtë dhe vrasjet të pabindurve. Parathonja fesë besimtarët është dashuria e Aliut. Lajmëroj se ai që do Alin të përgatitet për të hyrë paras. Ai që dëmton Alin më ka dëmtuar mua. Ai që urren në ribetin tim është hipokrit. Ai që ndahet për Alin është ndahet për meje, dhe ai që ndahet për meje është ndahet për Zotin. Ky është Aliu që mishi im është mishi i tij dhe gjaku im është gjaku i tij. Mos e urreni Alin, se ai është i bashkuar me fuqinë e Zotit. O Beride, mbas meje i pari juaj është Aliu. O Ali do të pësosh pas me, po mos lufto. O Ali, Zoti i Madh, ty dhe farëvizin tënd ju ka falur. O Ali, ti mas me zgjidh kombi tim konfliktet tyre. O Ali,
ti do të orientohesh për në rrugën time. O Ali, ti e për mua si Haruni për Musan. O Ali, ti pas me i parë për çdo besimtar. O Ali, do luftosh dhe do vritesh. Lumë ti dhe ata që vreton dhe dashurojnë ty. O Ali, i mirëbërës dhe bujar. O Ali, nuk të dashurojnë ty përveç se besimtari dhe nuk të urejnë ty përveç se i pabesuari. O Ali, ti zëvendin e Qabes. O Ali, ti do të lash trupin tim dhe të paguash borxhin tim. O Ali, ti e zotëruesi të botë atë botë. O Ali, ai do ty më ka dashur mua, dhe ai nuk do ty nuk më ka dashur mua. O Ali, e porosis, sillu mirë me arabët. O Ali, ti dhe antarët tu do t'jenë gjithmonë në uzurin tim. Unë jam i pari djemve të Ademit dhe Ali është i pari arabëve. Unë jam friksusi dhe Ali është treguesi rrugës së drejtë. Unë jam shtëpia e diturisë dhe Ali është porta e saj. Unë jam shtëpia e diturisë dhe Ali është porta e tij. Unë dhe Aliu jemi prova e Zotit mbi robët e tij. Unë dhe Aliu jemi për një pemë dhe njerëzia janë për një pemë të ndryshme. Për 3 persona marrën parasa. Për Alin të birin e Butalibit, për Amarin të birin e Osidit dhe për Selman Farasin. Unë jam qyteti i turisë dhe Aliu është porta e tij. Ai do të turin, ti drejtohet portës. Ai nuk do të mirë Aliut, nuk do të mirë time. Ai që nuk do të mirë time është i pabesueshëm. S'ka të drejtë njeri me hyrëfaltore pa pastruar përveç meje dhe Aliut. Mos dyshoni për Alin, se është mirë rrepti në besimin e Zotit. Më i dilë në komentim pas meje është Aliu. O Zot, ndëroj atë që ndëroj Alin, i pari që u falë me mua është Aliu. O Ali, ti e më respektuesh mbi tyre. U falë në njët për mua dhe Alin, 7 vjetë para se të lindesh njerëzia. Shembulli Aliu në Koran është si kur në Allahu. Por të mos ishe krijuar Aliu, Fatimea nuk do të kishte bashkët. Çdo profet ka pasur zëvendës dhe trashëgimtar. Aliu është zëvendësi dhe trashëgimtari im. Aliu është me Kurani dhe Kurani me Alin. Janë pandar deri sa të thërë në Haus. Agitatorët e fesë kanë qenë 3. Për Musan ka qenë Jusha, i biri i Nunit. Për Isan ka qenë Sahibi Yasin dhe për mua është Aliu, i biri e Butalibit. Ai që kënaqi me durinë e Ademit, me kuptimin e Nuhut, me karakterin e Ibrahimit, le drejtohet Aliut të birit e Butalibit. A nuk jam unë në izjeri besimtarve, i parë ati komi që jam unë dhe Aliu është i parë ti. Kush do Alin ka dashur mua, kush më do mua ka dashur Zotin. Kush urren Alin ka urryer mua, kush më urren mua ka urryer Zotin. Kur do të vi dita e gjykimit të përgjithshëm, do të thirrem nga mesi i frymës hynor. O Muhammed, sa të mirë keni bërë atit Ibrahim dhe vëllait Ali. Qendresa dhe rezidenca Aliu në përpyrje e ndegut janë më të vlefshme se veprat e kormit tim deri në ditën e fundit. Ai që do të përfitojë nga dituria e Ademit, nga bindësia e Nuhut, nga urësia e Ibrahimit, nga serioziteti i Musait, nga fjala e Isait, le të drejtohet Aliu të birit e Butalibit. Përmendja shpeshherë e Aliut është një falë ndaj Zotit. E drejta është me këtë fjallë ka thënë profeti duke dalluar me gisht Imam Alin. O Zot, ndihmo atë Imam Alin. Ai që më beson dhe vërteton mua, dhe të pasoj Alin dhe ta besoj, se besimi i tij është besimi im dhe besimi im është besimi i Zotit. O Ali, ti je i parë pas meje që do të kasësh në portën e parajsës dhe do hysh pa llogari. Natën e Minajit tek im Zot më thanë këto 3 grada për Alin. Është i parë i muslimanëve, kryetari të bindëve, urrëfesit lëndëve. Zoti madh për ditë më rrëdhën një për Alin. Inteligjenca arpestuar në 10 pjesë, 9 pjesë ka Aliu dhe 1 pjesë gjithë njerëzia. Të parë do të vinë parasja këto grupe. Unë, ti, Hasani, Huseni, të pasrinit tonë, bashkëtorët tona, antarët tonë të Sëdjatës e të Sëmajtës. Po tjesë se toka dhe qiet vjen balans për peshim, peshon më shumë besimi Aliu. Sikur të përmbledhë njerëzia, dashuria e tyre rreth Aliut të birit e Butalibit, nuk ishte përse të krijonte Zoti skëtarën. Ai vdes me urrëtin e Aliut në zemër, vdes i pabesueshëm. Shikimi në fytyrën e Aliut është një falje. Qëndrimi i Aliut në lutje me anën të birit e Abdullah është më i preferuar nga falja e gjithë kombit deri ditën e fundit. O Ali, Zoti i Madh ju ka pajisur me cilësi që nuk e ka njëri botë, e cila është moslakmia në shihet e kësaj bote. Që kjo nuk përfiton gjë prej teje. O Ali, sikur gjithë njerëzit përfitojnë cilësitë e nevojshme për të ofruar tek Zoti, ti me cilësitë e tua që kaluar ata, pasi ke përfituar gradat më të larta në këtë dhe atje. Zoti që më dhënë Aliun të birit e Butalibit të parën e pastruar nga mëkatet si një kulluar.
A që do alin me zemër, ka një të tretër e shpërblimit të këtij kombi. A që do alin me zemër, me gojë, me trup, ka të gjithë shpërblimin. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, vdes dëshmor. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, vdes i falur. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, vdes besimtar i plotësuar. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, e paralajmërojnë ëngjëjt e vdekjes pjesëmarrët e tij paras. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, dërgohet paras me ceremoni, siç dërgohet nusja te bashorti i saj. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, i hapen 2 dyert në paras. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, varri i tij bëhet vend vizite e angjëve. A që vdes me dashurinë e Elibetit tim, vdes në rrugën time. A që vdes me urrëtitjen e Elibetit tim, vjen në ditën e gjykimit para publikut, duke patur shkruar në bardhë, i larguar nga mëshira e Zotit. A që vdes me urrëtitjen e Elibetit tim, vdes i pabesueshëm. A që vdes me urrëtitjen e Elibetit tim, nuk merr pjesë dhe nuk shihet parasa. Unë jam i fundit profet dhe ti Ali je i fundit në këmbës. Mbas me do të njas një grindje, po ju mbani anë Aliut, të birit e Butalibit, sa ai është i pari që më besoj mua dhe do të jetë i pari që do më përfaqësojë në ditën e gjykimit. Ai është besniku më i madh dhe është më i dalluar i këtij kombi. Ai është mbreti i besimtarëve, kurse pasuria është mbreti i fëmijëve. A që do alin në gjallëri, siguron Zoti ditën e fundit të gjykimit. Ky është Aliu i pari besimtar i njerëzis dhe i fundit besnik të drusë të rrugën time. Dhe i pari që do të rrihet në ditën e fundit. O Ali, ti je më këmbësim, lufta jote është lufta ime, qetësia jote është qetësia ime. Ti je imami dhe ati 11 imame, të cilët janë të pastër të pafajshëm. Dhe në mes tyre është Mediu, i cili do të mbush tokën me drejtësi e me bindje. Merr ai që urren ju Ali, një person që të dashuron ty dhe bitë tu, por i të Zotit kurrë në barkun tënd dhe të bitë tuaj dhe merr pozita të larta. Kjo Ali e pjesëtu si skëterës të dashit tuaj fut paras dhe kundërshtarët e tuaj në skëterë. O Ali, unë jam këtë dëris, je porta e ti. Ma ashton nga që se ka hyrë në port, ka hyrë ma ashton nga që se ka hyrë në qytet, pa kaluar në për port. Ali është qyteti rrugës det, a që hyrë, kalon dhe që largohet të humbet. Unë jam qyteti parasës, dhe Ali është porta e ti. A që do parasën, të detojt nga porta. Ali është për me dhe unë për ti. Mishi ti është për mishi tim. Gjaku ti është për gjaku tim. Dhe ndaj me zëvëni Harunit të Musajt. Oj misëri me, dhe gjojnë të shma, se kështë Aliu i pari muslimanve. A i lufton Alin, ka luftuar Zotin. Aliu është për me, se vetja ime. Ata që bida ti, me janë bidur mua. Urrëti Aliut që falë që si pendim, ose pa mirësi nuk e shlyen. Këto janë 110 thënie të profetit për Imam Alin. Mevludi Aliut. Qelni sy të shikoni jetën si u bë, flet, të lexoni botën Gjermënjë, mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, Novruzi Sultan, pa shikoni gjithësinë me sa bukuri, so po preti mamalinë me gaz dhe liri, mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, Novruzi Sultan, me mëndafshë hapësira dhe në kaltërsi, ka veshur rrobat të mira për shumë më zili, mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, Novruzi Sultan, si disa trupat të arta duken për sevda, yjet me pet katë zjarta me shumë më gjela, mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, Novruzi Sultan, dhe ujë në ca më tepër me buje feston, nuk është shihet ylle tjetër kyshky lullë zan, mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, Novruzi Sultan, i është qelur fytyra si para zbleron, me shumë mira ngjyrat zemrat na kërkon, mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, Novruzi Sultan, ka buqitur pasurit me plot gjallëri, gjithë me këmbë këtë ditë bëjnë brohori, mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, Novruzi Sultan, po leqine për festojnë qojnë madhështi, emrin në shahut levdojnë Imamin Ali,
mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, merhaba, Novruzi Sultan, edhe ne qamë në të qelur, sot të bëjmë beli, kemi piri, jemi dehur me ashke zeli, mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, merhaba, Novruzi Sultan, me zemra tonë në të gjera, kurri zoti vetë, kemi lukje soli era shahun vilajet, mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, merhaba, Novruzi Sultan, ne në të kulluar që njohi ma zot, jemi camë në të gëzuar që stregohet dot, mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, merhaba, Novruzi Sultan, gazin tonë që nuk thuhet kërkush se dalon, shpreja jonë nuk këshuhet, zot në vetë kërkon, mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, merhaba, Novruzi Sultan, dhe mi gjithë këto të mira ty o të rabi, letë të djegi dëshira për shahun Ali, mirë se vjen, Novruzi Sultan, merhaba, merhaba, Novruzi Sultan, me bludi Ali. Sot është dita që ka lindur flamurtari Umetit, më i madhi shqiptar i Umetit Muhamedit, ndonse ne me syrin tonë, tani më se shojmë gjallë, po është pra për hera për ata që e kanë madhë. Ali Zoti e kryoj që kurse kryoj dritën, para se miliarda hyje në përqie u vërtitën, para se miliarda hyje u vërtitën e përqie, para se Ademi Gjakut i patriotur në përdej. Perëndia u dhuroj që në botën e mjeruar, dhe të zbres Ali u ti si një frymë e shinderuar, dhe të sjellë kësaj bote bukuroshen pranverë, që të njallë ato që koha i ka tharë e ka thyrë. E kështu Ali u zbriti me dhurata që nga qeli, i pajisur me të mira, i garkuar me rezedjeli, e u qenë flete lule, luzot bota mbarë, që të shojnë Perëndin gjithë ata që se kanë parë. Zotë qofshi falë, na nuk dim të vemi tutje, ki mëshirë dhe prano këto lotë këto lutje. Gjithë lavdit dhe salavatet, ja dhurojnë pejgamberit dhe Ali Myrtezait, dritë e ditës mansherit. Në fytyrë të pranverës, në fytyrë të një xhamani, shihet mirë Perëndia, po ashtu si do xhami. Çelet theta, çelet lulja, çelet jeta në mban. Ky është Aliu vetë dhe i thonë Novruzi Sultan. Se sa emra që dan ata burra me iman, duke nisur nga Ademi, gjithë ata i shkuan në ran, Shahi Merdan, Sefi Ezdan, Hakimi Hikmillah, La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Ne u falëm të dyve me një shpirtin zjarë flak, ne u jemi valë të plurë, base jemi hak në sak, dhe të duken dy veta, po i zure nga të zësh, kush ka sy me shtatë zjarë, i të dyve u shenjosh. Urdhëroj bari Zotë, si në ato të jona fe, që të linë shahu ynë më i madhi halife, e kështu në lini prisi, a qas dhe veranisi, faqje dhe të stolis, me të mira paraisi. Zotë që është i falë, na nuk dim të vemi tutje, ki më shirë dhe prano këto lotë këto lutje. Gjithë lavdit dhe salavatet, ja dhurojnë pejgamberit dhe Ali Myrtezait dritë e ditës masherit. Faqje dhe të stolis, te për te me bugurira, me të mirë dhe me të mira, me urira bugurira. Gjithë të mirët e Allah dhe kështu Allah, falet zogu në përdega dhe dervishin dërgja. Në shdo pëm një mimber, në shdo pëm një faltore, vine falen zogje zoga, madhëri synore. Në një zogë një fakir, në një stjepe i të i birë, ku që të vale një ashku me dedja i madhi pirë. Ja Ali, ja Sane, ja Husen, o t'i ashku t'i flak, që në zemë por azjen. Shenjtorët rëtërëtu, juve bërë frutur, ju si dita në si brënda, si bërtham në zemë frutur. Ali Zoti e kryoj, që kurse kryoj dritën, para se miljarët dijej në përqie u vërtitën, para se miljarët dijej u vërtitën në përqie, para se Ademi Gjakut i patriotur në përdej. Pas anda një re zez, i radjeli pas e pas, rami nurin Aliut, kuj katili qerbelas, mote jeta ka plagosur, sa në vete buza prapa, qame s'kam të sosur. Në tabani e libetit, le t'jemi hishtë bot, le t'indere për imanët, kur e kur nuk vede kotë. Kur e kur nuk vede kotë, le t'indere në mejdan, ja Ali Myrtezai, ja Husen e ja Hasan. Zotë që është a falë, pa në thua qysh dhe si kur zonë e dhe liblisi, kur dhe te e zëbusi, si kur zonë e të në mavija dhe e zini traktor, dhe vedorë me të të tënde, një plamurin e nërë.
si Mavia dhe Jezidi, Jagatili, Birgatili, Balkatili nuk ndohet, a jeti hynor Talili, një iblis, e shok iblisi, far iblisi, fe iblisi, s'mund të matet kur në flamura paraisi. Si brandodhen ca fetar, musliman të qërollisur, thonë Mavia u gabua, pa dashtuat të anëtisur. Kjo është njërë sigur kjo është edhe dreqi me laqe, për të tjilë fjallë mëkati, s'kemi vënd në të qe. Të këtil më gatarë, si qas vëndi dhe kuvëndi, tojbje, jarabi, luave i valan nga vëndi, dhe me as kemi një astë, të kujtojmë aliun edhe, në ta pranë i libetit, dhe të bjenë gjithë për dhe. Urdhëroj madhë Zot që të lini me qe, më madhë shintore, më madhë me laqe, më madhë buguri nore, fati me zera shenë, dritë hynore. Kryezoj në këtë botë, kryezoj në paras, dore sajë është që lurët, na njëse që ndisë, qani lullet, qani fletë, qani zemë mes për mes, ati brënda, gjenë fiturin e Hazreti Fatimes. Fatime zera shenë, ajo ishte ashtu si ishte, edhe sot paras, këndis lullet në lullishte. Si pasurin hak të atit, ju përgjigja liu lepe, pas të ndaj bëllusit, pa u para të gazepe. Nuk i pa të gazepe, gjitha to që zot e zot, e kush mundet të tregoj, ato vajgje vajelot, pra dervishi përvulluar, gjenë në prak të hajretit, është në vete drobisava, shërbotori e libetit. Kur më kohë shi e djelë, në këtë faqe një që mërë, këtë që mërë në shtatë gjyra, e ka hemi në Uliver. Uliveri e Vala është një besi ko gjabes, është kutimi për vëllënës i së shëkës Fatimes. Thot të urati, thot të njili, si të mos kurani unë, zotin gotin e kërori, dhe më thënë gotin qynë, dhe më thënë gotin vërë, dhe më këta qiej, gjithë si atër për te, me gjithëj, me gjithjej. Nëse fund e vetë zoti, si një nërë që s'ka të sosur, e ndër fund zemën e njeriu të përsosur. Ku di digje zemë zjarë, ku shka madhë të dasho, ku shka synë 7 dita, vetë në të një. Ku në pusin e vakiret, ku e si të shive zoti, ne i themi i valla, mu në pikën e një loti. Atë qast që i zoti me miljarda për të thurë, atë robi e gjenë brënda edhe një gëvërdhur. Ashtë ku do dhe ku do herë, ne kemë parasysh, nuk është punë një fekiri që të kemi si e qysh. Vetëm dim që është pa fillim dhe pa fund, lahë, ilallah edhe heshte mosutun. Perëndia që duket, por që shivet madhërisht, me qka bërë, qka kryuar, na ka folur dëmshurisht. Na ka folur dëmshurisht, a i sa duhet e sa desh, na fakiret e valla, na kemi vatë në vesh. Për mes gojës Ademit, të Ibrahimit, të Musait, për mes këtës e Dautit, për mes lotit të Isait, për mes fjallës hak e sakt, Muhammed Mustafa, u zbulua vërteta e alimit e Zaut. Për mes gojës e Resulit, ka më frima shenjë të hak, ka më pika piris të aliu fil e flak, të aliu flak e fil, me të gjbire, me të lil, dek me dek, e flet me flet, të rëndafil me të rëndafil, të Hasani, të Huseni, dhe të Këzërin Labedini, frumëzuar nga Perëndia dhe nga prisi këti dini. Dorë pas dorë, kërë mas gojë të imamit 12, u zbulua vërteta me gjithë prisin e vërtet, u zbulua vërteta e të vërtetit, u zbulua qërësi jetës edhe qërësi gjenetit, u zbulua vërteta e më të mirë e sugjin, me zahiri, me betin, me amentu, me amin, pra u dojë ma i Zot, u të khullolla haledin. Zot o Zot i që është i falë, ma nuk dim të vemi tutje, ki më shirë dhe prama këtë lotë dhe këtë lutje. Gjegavdin dhe salavatët, i adhurojnë pejgamberit dhe alimur dhe zajt, dritë dhe dritës e masherit. Dhe së fundi, kemi lutjen që bëhet për ndërë të Imam Aliut. Me emrin e Zotit të plotë fuqishëm. Të falëm e Zot, që këtë ditë e ke bërë ditë gëzimi për gjithë kreaturat e këtë planot, me linjë dhe dritës shkëllqyllurë të alimut e zajt, në që bëjnë e madhushme, luani unë i vërtet, mbrojtësi rrugës tënde, shkatrimtarit të përbesme, përpasus jytë një gjithë faqin e dheut, i pajisu me cilësi dhe të rinë nënore, për hitë e ti dhe të ebës ti, dhe të bashkimtarëve ti, o Zot, falë në gabimet dhe të mërë dhe paqërim, shpëtojë gjithë njëzin nga frikën të të mërët. Bëjë Zot të lini bura dhe istë të mirë, që të qeverisë me dresi në mes popullëve, dhe në bëjë besnik, pandarë nga dritë alimit e zalë. Nga dhe dritë që ti vetë, o Zot, me marinë tënde e ki ishuar dhe shindruar. O shintar, o shpëtimtar, o bujar, o i bindur e i kulluar, o bashkëm, i ti së Fatimes, o të shkimtarë profetit e flamurit ti, o zotnusit të rive të dukshme të padukshme, o shkatrusi fortese e berit, o mgosit gjithë e ditë e gjykimit, o zotnusi bukuris dhe pjekuris, o zotnusi autoritet dhe seriositetit, o ati Hasanit dhe Husenit, o ati dheu, o ditë e shindëris,
dhe së vërtetës, o ti që prej qires bite lavdimin la feta i la ali. Me përgjësi të falem dhe të lutemi, mos të ndajnë në dita jote, dhe bëjë që gjithë njerëzia merituar nga lindja dhe imprendim, të shtohem në flamurin tënë, që është paqja, liria, bashkimi dhe vazhdim për gjithë. Pa mëshira jote rëndop një ata që duke ditur, traftojnë dhe shkelin ligjin dhe dhe djetuar. Pa mëshira jote rëndop një ata që për egoizm terrorizojnë dhe mbysin gjak njerëzin. O dritë e shëndërisë e parisu për vetë përdis në këtë gjithësi, ndimtar, flamurtar dhe zëvënd si profet Muhammed, drita të një imame dhe gjithë shqitore në botë, me përnusit falem, për njëzë dhe mjeruat dhe bëgët, të bëdër me së ullë pa planë pa shtëpi, për bënjakët e jetimit, dhe më marë tyre Zotit dhe për të dhime bëkoft. Për lumëturinë e njëzit për tuan nga lindjan për endim dhe për dashurinë e tyre Zotit bëkoft. Për Shqipërinë e Shqiptarët, Zotit dhe vazhdit fort, lullëzim, barësi çdo punë, begati, shëndet, fuqit fort, karakter patundur, lavdi, ndere, mirësi dhe gjitha këto Zotit e bëkoft. Për lavdi, shëndetin e jetë gjatë dhe lumëturinë e kryetarët të Republikës Shqipërisë dhe për vëmër ditë të mbara Zotit bëkoft. Për shëndetin e atetarëve të vërtet, shkrimtarëve, pedagogëve dhe gjithë në nguzë e shtetit që punojnë për lullëzimin e Shqipërisë, Zotit e bëkoft. Zotit e bëkoft Shqipërinë dhe gjithë shqiptarë kudo që janë. Qofshin tri dhe Zotit e bëkoft gjithë, amin. Faleminderit.